Gaspaja flet hapur fare dhe tregon si e një hainga afër Erjon Veliaj. Artisti Gaspaja, gjatë fjalimit të tij në Asamblen Socialiste të Farkës, vlerësoi punën e kryetarit të Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, ndërsa theksoi se ka fatin ta njohë nga afër. Duke treguar kështu se kryebashkiaku Veliaj është një soi punëtor edhe në jetën e tij të përditshme. Dua të kem një vend të qetë ku të rrisë djalin tim. Kështu pra kur vendosa që të kandidoj për Këshillin Bashkiak të Tiranës, mendoj që kam bërë një zgjedhje shumë të mirë, sepse më besoni, nuk ka ndjesi më të bukur se sa të kontribosh konkretisht për transformimin e qytetit tënd. Unë jam njëri punës, e besoj këtë dhe punoj fort. Ndaj duke besuar këtë e mbështes Lalierin bashkë me shokët e vet. Kam fatin ta njoh edhe nga afër se sa fort punon ai. Kështu që jam mirënjohës për të gjitha ato që ka bërë për qytetin ton. U shpreh artisti mirënjohur Gazmend Paja.